Prindërit e trevjeqarit Brian Spahiu kanë kërkuar përja e në Alma Fela si që cipërkura ore që pëjton ndosje në vdekjes e të miturit pas kontroleve dentare në klinikën e miku Roland Gjagjo. Këtë të hana ato kanë patur një takimi drejtuesin e progurisë të tiranës ku i kanë paraj edhe dokumentet ku pretendojnë se prokuroria nuk ka vepruar me gjithës e klinika Splendid ka i qënë e palicensuar në momentin që djali është kontroluar. Ata kanë paraj në proguri rezultatet e një inspektimi të bërë nga inspektoriati shtetëror shëndetsor me një herpas pas në gjarjes i cili ka rezultuar se subjekti në fjalë nuk ishte i pajisur me licencë për ushtrimin e aktivitetit në shërbimi eksor dhe stomatologike në kohon kur ka kryer ndërhyrjen. Ky është dokumenti ku bazohet babaj të ndjerit në cilën shkruhet se ndaj klinikës është vendosur mas administrative për shkelin e ligjeve për kace. Treveqari Brian Spahiu kreju ndërhyrje në klinikën dëntare në fund të muajt shtator 2023 dhe ndërojet me një të ndërsa në dokumentet vërtëtohet se Ina Gjagjo e ka marrë licencen me 31 të 23 një muaj më pas. Vajza e Roland Gjagjo, Zina Gjagjo, kanë kimuar këto mas, por sërisht është lënë fuqi.